Ditën e sot me ka nisur kampionati dominos në kuadër të javës së moshës së artë. Menaxherja e projekteve në Dorcas Albania, Zhaneta Zaimaj, shpreh se ky është një organizim i cili bëhet për herë të parë. Kjo është në vazhdim e aktiviteteve që po organizohen për javën e moshës së tretë. Gjithse janë 32 konkurrentët të cilët do të kalojnë në raunde të tjera deri në finale, ku tre vendet e para do të marrin shpërblim monetar. Sot nisi kampionati dominos në kuadër të javës së moshës art, i cili organizohet nga Dorcas Albania në bashkëpunim me partnerët Misioni Emanuel, Qendra AME, World Vision Albania dhe Qyteza, Qendra Sportive, Drejtoria Rajonale e Ofrimit të Formimit Profesional Korçë. Gjithashtu edhe nga një sër vullnetarësh të cilët na janë bashkuar sot për të ndjekur dhe për të kujdesur për mbarvajtjen e kampionatit. Kampionati zhvillohet në dy ditë, janë 32 garues, të cilët sot do të luajnë dy raundet e para dhe ditën e nesërme do të jenë dy raundet finale për të përcaktuar edhe tre fituesit e çmimit të parë, të dytë dhe të tretë, të cilët do të marrin edhe një përfitim financiar nga ky kampionat. Është hera e parë që organizojmë duke kombinuar përfitues të projektit tonë adoptojnë të moshuar nga qendrat ditore, gjithashtu edhe nga komuniteti. Ne shpresojmë shumë që të kthehet në një aktivitet të përvitshëm. Të vit kampionati është organizuar tek qyteza e fëmijëve, ku edhe këtu nuk mungojnë aktivitetet me gjyshrin gjatë mbasdites. Qyteza e fëmijëve i është bashkuar iniciativës së Fondacionit Dorcas për të rritur ndërgjegjësimin e shoqërisë, po sidomos edhe të fëmijëve lidhur me brezin e tretë. Gjatë gjithë kësaj jave, të gjitha aktivitetet e qytetës të përshtatin programin, duke ftuar fëmijët bashkë me gjyshrit për të bërë pjesë e programit. Disa nga aktivitetet më interesante që ne kemi dhe që i ftojmë fëmijët edhe gjyshrit janë në telajo me gjyshrit, ku fëmijët dhe gjyshrit do pikturojnë së bashku. Luajmë dhe kërcejmë me gjyshrit, do këndojmë me gjyshrit gjithashtu, gjyshrit mund të ndërtojnë puzzle me niprit dhe mbesat e tyre, do kemi disa çmime të vogla lidhur me kompeticione që do zhvillojmë mes fëmijëve dhe gjyshërve. Konkurentët nga ana tjetër ndihen të kënaqur për organizimin. Shumë i mirë, organizimi i bukur. Unë kam një ortak shumë të mirë, lozëm pajle, shumë mirë, lebe dhe shumë mirë. Mirë fare, edhe si organizime shumë mirë si vjetë. Kjo javë është një sensibilizim për kujdesin ndaj moshës së tretë dhe mbi të gjitha për dashurinë që ata falin.